Luljeta Preza, një jetë e humbur, historia e një gruaje nënë Harresën e shtetit dëhre Shoqërisë. Një jetë e rëndë, e plagosur nga dhuna dhe shfrytëzimi, kjo ishte e vërteta për Luljeta Preza, një grua 32 vjeçare e harruar nga shteti dhe shoqëria. Në fund të rrugës së saj të tmerrshme, ajo u gjetë e vdekur 9 orën e Dajlanit, një viktimë e tmerrshme e krimit të trafikimit të njerëzve dhe mungesës së interesit për të kujdesur për ata që janë më të dobët. Luljeta Preza jetonte një jetë të munduar duke I shitur gjithçka për një përpjekje të dobishme, por kjo ishte shndërruar në një rrugë e papërfunduar e dhimbjes dhe shpërthimit të vetvrasjeve të qytetit. Njëherë me këmbët e dëmtuara dhe me gjymtyrë të çvendosur nga të gjithë abuzuesit e saj, ajo kishte humbur shpresën për një jetë ndryshme. Shteti dhe institucionet që duhet të ishin mbrojtësit e atyre që janë të pambrojtur, I kthyen shpinën përpara një trishtimi të pashoqë. E braktisur dhe ignoruar, Luljeta humbi në rrugë e pa ndime e tërhequr nga uria e skajshme dhe indiferenca e botës përreth saj. Në atë qytet të tmerrshëm, kundër saj u ngulf nga persona të çuditshëm, të maskuar pas emrave të ndryshëm, por që kishin të njëjtën trual të egër të dhunës. Ajo ishte grua e destinuar të jetojë mes barakave, e dënuar të shiste trupin e saj për pak ushqim dhe drogë. E për këtë, u shpërble me thika në trupin e saj, ndërsa vazhdimisht pyeste pse më keni harruar? Luljeta Preza ishte simboli I shpërfillës së gruas në shoqërinë tonë. Gratë si ajo, të cilat shiten dhe shfrytëzohen, janë lënë pa shpresë dhe larguar nga vëmendja e shoqërisë. Një shprehje e zakonshme e shqetësimit është, me pyet për jetën e një prostitute, tregon mungesën e ndërgjegjësimit dhe humanizmit për viktimat e dhunës dhe eksploatacioneve të tilla. Emri I bukur Luljeta ishte një ironi e hidhur, pasi kuptimi I emrit të saj ishte larg nga realiteti I saj I hidhur. Ajo ndëronte për një jetë më të ndriçuar dhe më të mbarë për veten, por kishte mbetur e përpjekur dhe e humbur në errësirën e këtij qyteti të hidhur. Në fund, kjo histori rrëfen tragjedinë e një viktime të harresës dhe mjerimit të pafalshëm të prostitucionit dhe trafikimit të njerëzve. Është thirrje për ndërgjegjësim dhe ndryshim në shoqëri, që të mos lejojmë më kurrë që gratë të vazhdojnë të jenë të shfrytëzuara dhe të lëna pas dore në rrezezimin e mjerimit dhe kriminalëve. Le të kujtojmë emrin e Luljeta Preza dhe të angazhohemi për të shpëtuar të tjerat nga një fat I tillë trishtues. Kujdesi dhe përkujdesja për ata që janë të dobët dhe të shfrytëzuar janë vlera njerëzore që duhet të ngjallin në çdo brez të shoqërisë sonë.